Humbi pak ditë më parë njeriu më të shtrenjtë të saj, Aurela Basha, mes dhimbjes me mesazhin prekës. Bashkëshortja e Kryedemokratit Lulzim Basha ka shprehur falënderime për të gjithë ata që ju gjendën pranë për humbjen e babait të saj, Xhaferi Sufi, i cili u nda nga jeta në 20 janar. Aurela Basha ndan dhe një mesazh për frymën me të cilën është edukuar dhe rritur nga babai i saj. Duke shprehur mirënjohjen për dashurinë dhe respektin që ka lënë pas, unë dhe familja ime jemi prekur nga vizitat, mesazhet, letrat dhe lulet pas ndarjes nga jeta të babait tim që na sollën kaq shumë ngushëllim këto ditë të hidhura. Babai im ishte një burr i jashtëzakonshëm, një burr i fortë, një burr labërie. Ai më rriti me dashurinë për të parët tanë, për Atdheun dhe për Kosovën. Më rriti me dashurinë e madhe për njerëzit. Jam pafund mirënjohëse që më kalon pas shumë miqë e shok, ka shumë dashuri dhe respekt, shkruan Aurela Basha.